nuk do shkojnë në asnjë debat me socialist, me analist, etjerë etjerë të cilët janë shërbëtor të regjimit. Shive pikën 3. Je dakord, 3. Atëre po bëj pyetjen unë sot në këtë debat. Unë në çfarë kategori përfshihen? Se të paktën gjithë debatet që janë bërë deri tani mua më kanë bërë shërbëtor të Ramës. Unë si kam marrë kujt ka marrë debat? Më tej. Unë nuk i kam marrë analistët që sot të gjithë analistët që shef në media, të gjithë analistët, të cilët mbajnë pozicion majtas po themu, të gjithë janë shpallë shërbëtor të Ramës. Në këtë skem që ju shifni atje, direktiva, shkoni ku do bëni biset, duhet vini të mirë letek ne, por më shkoni me. Kjo më shkoni me, është si puna asaja që unë jam dakord gjitha, por dhe në anglisht ka një shprehje, po the por do të thot që gjitha që ke thënë si për bjen dhe prevalon ajo që thuet por. Ja si thot konkretisht, mos haroni se Edi Rama dhe mediat e kontrollore për ti kërkojnë në fund, paragraf të fundit që ko. Në debate, deputetë dhe ministër socialistë të diskredituar dhe mëkatar dhe invesh, me opozitar të opozitës, kryetar pa parti, thot, pra që vendosin debatin midis opozitës dhe kalp opozitës. Të fjallën kalp, unë se kuptojnë nëse diku... Po, vazhdo të një. Janë këto opozitët të sajtë dhe njërë, pra. Da e dhe njërë, cili do që të juftojnë debat me gazetar, analista o përvejsues të PS-s, nuk duhet refuzohet. Në asnjë debat në figura kalpe dhe individ marrë pen nga regjimi për krimet e tyre... Pra, po flasim për debat me socialistët, kretë normal, por i refuzuar debatin me përfaqësues të partive dala nga PD. Gjëja më normale në botë. Që debati do bëjmë me këta? Të jemi korrekt tani. Yes. Të përjashtohet debati me një kategori. Kjo kategori është shumë subjektive. Dhe kjo subjektivia e bën gjithë skemën 100%-she. Sepse çdo person i cili ka folur kundër Sali Berishës është në kategorinë e kalfit. Çdo person i cili ka ngritur probleme të djathtë sot në Shqipëri është i shitur tek Rama. Kjo është filozofia. Kështu që me këta njerëz mos shkonin në debat. Zotëri, do shkosh tek kushdo që të dalë përpara. Ki kurajën kujdo, edhe shërbëtorit. Dhe më maskarajt, që ke përballë të dalësh përballë. E në momentin kur ngre tezat që vetëm me këta mos shkoni, do thotë që ajo por i ka rëzuar të gjitha. Aq më tepër pasaj që kur shkoni në konferenca shtypje, kur shkoni në debate, do të kalojnë një nga zyra shtypit. Kështu që është frymë kjo. Kjo është frymë që ka qenë, nuk është ndonjë gjëre. Pjesë e parë, pjesë e dytë që është shumë e rëndësishme. Prodhimi i partisë së re është e Ramës për të arsye sepse po merr votat e të djathtës. Po them unë që Sali Berisha është shërbëtor i Ramës tani sepse e ka zbehur dhe e ka zhdukur më përfundimisht atë përkraje që ka patur Partia Demokratike, dhe po themun, shumica dërmuesa është me partinë e re që po blin tani. Dhe po ngre tezën, fakti që mitingjit e fundit ka vërtetuar që ka një rrjedhje të jashtëzakonshme dhe ka një bojkot të jashtëzakonshëm të djathtëve shqiptar nga Berisha, pse duhet ngrem tezën që Partia e Re e prodhuar i heq votat të djathës, në kohë themi, largoni Berishën dhe bashkohoni se shkaku i rëndjes së Partisë Demokratike, shkaku i rëndjes demokracisë në Shqipëri, ka vetëm një emër, Sali Ram Berisha. Dhe përderi sa ky emër është shkaku i ndarjes, përderi sa ky emër është person i cili në të gjitha planet në aspektet ndërkombëtare është minus, përderi sa ky person e ka zvogëluar opozitën për masa të tilla, gati tashmë pa përfitueshme dhe pat mitingun në fundi që u bë dhe pat gjithë mitingjet që janë bërë dhe keni parë që ka një bojkot të jashtëzakonshëm të djathtës, atëherë teza që prodhimi i një partie të re i merr votat të djathtës nuk qëndron. Përkundrazi. Partia e Re do të fitë. Po matematikisht qëndron, por nga aspekti filozofik është... Jo matematikisht. Pse duhet të them matematikisht? Unë di që nga 14 maj dhe këteja, Berisha ka rënë drastike. Dhe fryma, Euroatlantike, në Partitë Demokratike, po zëvën që i them tepër. Mos harrojmë që këta njerës, këta quna të rinjë, të cilë nuk janë që tjetër vese Partitë Demokratike, janë në shpirtin e vetë, demokrat janë, mos janë atemoj mas kënë për e tyre, kanë luftuar dhe kanë qenë në logore luftës historike, dhe për i të vërtetës shumë persona që tashmë janë kratë Berishës, janë iqë për para aktivitetit që kanë bërë këtyre, po që rëndësi ka kjo? Rëndësi ka pjesa tjetër. Në mënyrë absolute, askush nuk ka të drejtën të përvesoj të djathën dhe thot që ne jemi të djathë. Të djathë janë dhe këta.
Dhe këta janë filizirinë të djathën. Filizirinë të djathën. Dhe janë një frymë e cila është me përfaqësim në gjykimin tim, në momentin e sotëm, në gjithë analizat që kemi bërë, përfaqësimi i kësaj fryme është shumë më i fuqishëm se përfaqësimi i sektit Berishian. Kështu që ta mbyllun teza Berishiane tashme që këta që përprodhohen janë shërbëtorë të Ramës, natyrisht pas pak kohë do bjerë, sepse do shifni me çfarë intensiteti do të rritet ky grupim i ri, sepse jo se janë burra më të mirë këta, të kuptojmë njërë, por këta përfaqësojnë një frymë e cila tashmë ka marrë për masa të jashtëzakonshme në të djathtën shqiptare. Okej, okay, Sid ka kërkuar një replikë, Skerdi, nëse okay. mundesh. Së pari, në mënyrë absolute, ka një direktivë gjatë këtyre 3 ditëve të fundit, që ti, dhe direktiva është Edi Ramës, dhe e shefit ti të propagandës Endri Fugës, ti këtë lloj debati, këtë partijën e re, e gjenë ku do në prostotet televizive. Pse? Sepse duhet fryr ideja që elektorati djatë po vete të kësa njerës, që në fakt me disa kam bërfushata unë, me përjashtim të Agron Kaplanajt, i cili ka një hambar të votash disi personale. Pjesa tjetër, në të 11 qartjet e tjera të Shqipëris, nuk do të kalojnë shifrën 2000 vota. Këtë që po them, këto rekorde ruhen, dhe do t'i balafaqojnë bashkë në mes të majt, do t'jem sërish këtu. Pra, qa është kjo partinë vetë vete? Është thjesht një mekanizëm i investuar nga Edi Rama, nga disa oligark të ti, të investuar drejt për drejt, duke ju thënë, bëjeni se ua financojmë ne. Pse? Pa tjetër mo që ka njerëz në Partinë Demokratike, sot, të cilët për çështjet caktuara nuk kanë të njëjtin mendim se Sali Berisha. Shumica e grupit parlamentar, për shembull, nuk e ka të njëjtën qasje ndaj institucioneve drejtësisë Felabie me Berishën. Po kjo nuk na bën ne domosdoshmërisht as armiq të Berishës, as armiq të drejtësisë. Fakti që unë jam në Partinë Demokratike, po sigurisht mo që jo 100% mendimeve do të kemi një lloj si Berisha, sepse është gjë më normale në botë. Është gjëja më normale në botë që Partia Demokratike të mos jetë detajshme në ushtarak. Pa diskutim. Okay. Dhe no, është a priori këtu kush përfiton? Përfiton vetëm Edi Rama. Pse? Sepse e ritheksoj këto personazhe që kanë dalë, nga gjiri Partisë Demokratike. Këto nuk janë një parti e re që u krijua një parti e djathtë. Pra është ndryshe parti e reja. Macron nga partia e Prit. Po pra, po ka një diferencë. Gjoj, të dalësh nga Partia Demokratike dhe të jesh një njeri që vjen nga shoqëria civile apo nga aktivizimi publike, të krijosh një parti politike të re, janë dy gjëra shumë të ndryshme. Kush është i afiluar politikisht në Partinë Demokratike? Në vite. Kush ka qenë ministri i Partisë Demokratike, deputeti i Partisë Demokratike, drejtues qarku i Partisë Demokratike, disa herë nën kryetar partie, kryetar grup parlamentar, e mësua sot që je politikan i ri me këtë allësh. Jo, s'po them i ri që po pra, mësua, po pra, po të lutem. Cili do prej tyre është produkt politik, sigurisht i vetes vet, po dhe i Partisë Demokratike.